Si duket kjo pamje prapa meja është arsyeja sepse Tetova është një ndër qytetet me më shumë raste aktive në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Edhe për shkak të asaj se situata me virusin korona çdo ditë po përkeqësohet në Tetovë, përsëri pamja para bankave vazhdon të jetë kështu. Nuk është e rastësishme se Tetova është një ndër qytetet me më shumë raste aktive në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Para bankave vjojnë të lovit, ndërsa si pas informacioneve, Stopanska banka në dit lëshon bi 400 numra për të pritur në rath, ndërsa prej tyre nuk realizohet as 15%. Qytetarët të mlefosur, por edhe të lodhur nga situata në fjalë, nuk donin të prononcoheshin para kamerave, por thonë që urgjent duhet të gjendet zgjidhje për këtë çështje.